can fly. Ai bëri bashk Sarën dhe Ledrin ditëlindja poemit, jashtë çfarë ndodhi, ndër ka Gjibes Kallaku flet për herë të parë për lajmet e ndarjes me Xhensilën. Ditën e sot me vajzra e Ledrit dhe Sarës poem feston ditëlindjen. Ajo mbushi 3 vjeç dhe Sara i bëri një urim të ëmbël në rrjetet sociale. E ke ndryshuar jetën time, poem, faleminderit që më ke bërë maman më krenare. Nuk e kisha menduar kur që do të bësha nëna jote. Shpresoj që jeta jonë të jetë ashtu si që ti, gëzuar ditëlindjen goca ime, motra dhe shoqja ime ngushtë. Shkruan Sara në Insta Story një dedikim tepër emocionues, një urim publik për ditëlindjen e poemit e bërje dhe mamaja e Ledri Vulës, Geraldina. Ndërkohë që vetë Ledri nuk ka akoma një urim, Geraldina uron për 3 vjetorin vajzën e Ledrit, teksa nuk dihet nëse ditëlindja e poemit do i bëj bashkë Sarën dhe Ledrin, edhe pse përflitet çifti ka dhënë fund lidhjes së tyre. E një lajm tjetër vjen edhe nga Bes Kallaku, që ka rrëfyer për herë të parë aludimet për ndarjen nga këngëtarja Xhensila Murtezaj, teksa rrëfeu se si e priste këtë lajm. A e di se ku më vret më shumë, më ka thënë një prift diçka shumë të bukur për Shqipërinë. Prifti huaj italian, ky mund të jetë vendi më i bukur nga Zoti, por më i mallkuar nga robi. Ne kemi një dëshirë vetë mallkimi për vendin tonë, për ato që ecin përpara. Kjo është shumë problem, përgjithsisht ne duhet të bëhemi të mbarë brenda ditës, nëse nuk mund të bëhemi brenda ditës, themi si u bëra i legjeni. Besi ka 21 vite që punon, që punoj në televizion koncerte, bësh nëse punon dhe ke vendosur të punosh, edhe tjetra pastaj është që ne kemi dëshira shumë të mëdha që në të vërtetën ta pranojmë për një gënjeshtër dhe gënjeshtrën për të vërtetë. Vjen një moment që mbushesh aq shumë sa që duhet të bësh një lloj reagimi, nëse nuk më vrasin mua, vrasin Xhensilën. Kur një njeri është i pastër, i rregullt, vjen një moment kur vritesh nga të gjithë fjalët. Gjithsesi të jesh në rregull me atë nalt për të tjerët rrotull, le të thonë, sepse ka diçka që përflitesh për gjithçka, deklaroi Besi.